Antarja e kryesisë së Partisë Socialiste Mimi Kodheli beson se forca e saj politike do të fitojë zgjedhjet, sepse siç u shpreh ajo, di të rinovojë veten me ide, me njerëz dhe programe. Me 20 vite eksperiencë në PS dhe si një nga zërat e respektuar të saj, ajo beson se kryesia do të marrë vendime të drejta për kandidatët e bashkive. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë gjatë në pushtet sepse jemi të durit dhe më të mirët në treg, tha ajo gjatë intervistës për emisionin Pa Censur. Kur u pyet për Tiranën, Kodheli nuk ia dha të gjitha meritat Erion Veliajt. E shoh Tiranën shumë pozitive në raport me qeverisjen, qoftë qendrore, qoftë lokale, shumë larg kundërshtarit tjetër politik. Kjo për shkak se mbështetet nga qeveria dhe drejtohet nga Velia, janë të dy faktorë të rëndësishëm, thot Kodheli. Ajo ju përgjigj pa u shmangur edhe pyetjes nëse është ftohur me Edi Ramën, pasi nuk u vendos në listë fituese në zgjedhjet e fundit. Disa periudha më pranë, disa më larg, por jemi aty, ndjejmë dhe shikojmë që jemi gjithmonë bashkëpunëtor, thot ajo.